çfarë duhet të dini për infarktet e zemrës, shenjat, simptomat, kush rrezikohet, si dhe trajtimi. Më ndiqni. Çfarë është infarkti? Infarkt, aksidenti cerebrovaskular, CVA, apo ataku i trurit, ndodh kur një pjesë e trurit është e dëmtuar ose shkatruar për shkak se ajo nuk furnizohet mirë me gjak. A ka tipe të ndryshme infarktesh? Janë dy tipe kryesore të infarkteve, infarkti ishemik dhe infarkti hemoragjik. Infarkti ishemik është tipi më i zakonshëm i infarkteve dhe shkaktohet nga bllokimi i enëve të gjakut që furnizojnë trurin. Kjo mund të jetë për shkak të forcimit dhe ngushtimit të arterieve ose nga një mpiksje që bllokon një enë gjaku. Një tip i infarktit ishemik është infarkti trombotil. Ai shkaktohet nga një mpiksje gjaku në një nga arteriet e kokës ose qafës, e cila redukton ashpër rrjedhjen e gjakut. Pikësja e gjakut mund të jetë shkak i depozitave të ndërtuara të yndyrës në enët e gjakut. Një tjetër tip i infarktit ishemik është infarkti embolik, që ndodh kur një mpiksje gjaku që formohet diku në trup, për shembull në dhomat e zemrës, kalon nga sistemi qarkullues për në tru. Pikësja ulltuese quhet emboli. Infarkti hemoragjik. Lloji më i rëndë i infarkteve është infarkti hemoragjik. Ndodh kur një enë gjaku në tru plas, duke lejuar gjakun të pikojë dhe të dëmtojë një pjesë të trurit. Ekzistojnë dy tipe: hemoragji subarachnoide, e cila ndodh në hapësirën rreth trurit, dhe hemoragji intracerebrale, tipi më i zakonshëm, i cili përfshin gjakderdhje brenda vet indeve të trurit. Vogël apo një gjendje tjetër mjekësore e ngjashme me këto simptoma po ndodh, si kriz apo migren. Cilat janë faktorët e rrezikshëm të një infarkti? Sa më i moshuar që të jeni, aq më i madh është rreziku për të patur një infarkt. Megjithatë, një numër i konsiderueshëm i të rinjve dhe i moshës së mesme kanë patur infarkte. Meshkujt që kanë diabet janë më të predispozuar ndaj infarktit. Njerëzit që kanë patur infarkte të mëparshme kanë më shumë mundësi që të kenë një tjetër infarkt. Konsumimi i alkoolit, duhanit dhe të qenit mbi peshë
kolesteroli lartë në gjak, ripresionin e gjakut dhe sëmundjet e arterjeve, rrisin mundësinë të pasurit të një infarkti. Infarkti është një sëmundje vaskulare, kështu që ndan shumë faktor të rrezikshëm me sëmundjen koronare vaskulare, të njohur si sëmundja e arterjes koronare. Një tjetër faktor i rrezikshëm është një lloj raje zemre e parregull, e njohur si fibrilacion atrial, FA. Gjithashtu disa ilaçe rrisin rrezikun e infarkteve. Si mund ta reduktoj rrezikun e një infarkti? Ndryshimet fizike që shkaktojnë një infarkt zakonisht duan shumë vite që të përmirësohen. Shumë njerëz janë të lindur me rrezik shumë të lartë për të pasur një infarkt. Mosha, gjinia, raca janë faktorë rreziku që nuk mund të ndryshojnë. Presioni i lartë i gjakut, sëmundjet e zemrës, infarktet e vogla dhe depozitat e ndërtuara të yndyrës, kolesteroli në muret e arterieve, janë faktorë rreziku të cilat mund të reduktohen nga ndryshimi i mënyrës së jetesës dhe kujdesi i mirë shëndetësor. Si mund të reduktojmë rrezikun e një infarkti? Atëherë, vizitoni rregullisht për kontrole të presionit gjakut dhe mjekime të përshtatshme. Ndaloni duhanin. Reduktoni konsumimin e alkoolit. Ushtrohuni rregullisht. Ushtrime për forcimin e zemrës dhe rregullimin e qarkullimit të gjakut. Ndiqni një dietë të shëndetshme. Kontrolloni kolesterolin e gjak. Kontrolloni diabetin nëse keni. Si diagnostifikohet një infarkt? Konfirmimi i diagnozës dhe trajnimi i hershëm i infarkteve pothuajse gjithmonë bëhet në spital. Një diagnozë e hershme bëhet duke vlerësuar simptoma, duke parë historinë mjekësore tuaje dhe nëpërmjet kryerjes së testeve. Testet që mund të rekomandohen: tomografi e kompjuterizuar me reze X të veçanta që prodhon 2 ose 3 fotografi dimensionale të çdo pjese të trupit. Imazhet me rezonancë magnetike, MRI. Ky test përdor një magnet të madh, valë radio të energjisë së urës dhe një kompjuter për të prodhuar 2 ose 3 piktura dimensionale të trupit. Si kurohet një infarkt? Nëse një infarkt ka ndodhur, trajtimi duhet të fillojë sa më shpejt që të jetë mundur për të siguruar se nuk ka dëmtime të mëtejshme në trup. Në rastet e një infarkti ishemik, është e zakonshme që të jepet aspirin për të reduktuar rrezikun e vdekjes apo të një infarkti të dytë. Nëse shkaku i infarktit është një mpiksje, është i mundur një administrim i shpejtë i disa ilaçeve për shpërbërjen e mpiksjeve si alteplase që mund të parandalojnë simptoma si paralizë. Megjithatë, ky nuk është një trajtim i përshtatshëm për të gjitha llojet e infarkteve dhe mund të rrisë rrezikun e infarktit hemoragjik, kështu që ka udhëzime strikte që përcaktojnë rrethanat në të cilat duhet përdorur.